Pas vendimit të fundit të bordit të transparencës, çmimet e naftës dhe gazit ishin më të larta mëngjesin e kësaj të shtunë. Konkretisht, në respekt të këtij vendimi në Durrës, edhe këtë të diel, një litër naftë kushton 245 lekë. Për benzinën, çmimi i pakicës është 218 lekë, njësoj me vendimin e fundit, pasi është më e lirë në bursë. Rritje të ndjeshme ka shënuar çmimi i gazit, që tregtohet tashmë me 110 lekë për litër, një nivel rekord nga 93 lekë që ishte në rishikimin e fundit. Fundjavat në Durrës shoqërohen zakonisht me trafik të rënduar, por shtrëngtimi i karburanteve duket se ka reduktuar ndjeshëm numrin e automjeteve në qarkullim në të gjitha segmentet rrugore të qytetit bregdetar. Sipas Instat, në vendin tonë rreth 75% e automjeteve janë me naftë, pjesa tjetër me benzinë dhe gaz. Ndërkohë, pas rishtrëngtimit të çmimeve të hidrokarbureve në rrjetet sociale, është paralajmëruar edhe rikthimi i protestave në ditët në vijim.